dhe porosia e parë është që puna duhet vazhdoj. Shërbimi duhet vazhdoj, gara duhet vazhdoj, Tirana duhet jetë çdo ditë zic, siç ka qenë këto 4 vite. Tirana duhet shkëlqej, ne duhet vazhdojmë shërbimin ndaj qytetarëve. Ne duhet sigurohemi që pikërisht se është fushata, nuk duhet ulur ritmi, sepse nuk do doja kurrë që njerëzit lidhnin suksesin e Tiranës, suksesin e bashkisë Tiranës me praninë time fizike në çdo veprimtari të qytetit. Madje merita e kësaj skuadre është se vazhdon punët me profesionalizëm pavarësisht se ku është drejtuesi politik i skuadrës Bashkisë Tiranës, dhe jam i sigurt që kjo do të ndodhi edhe kësaj herë. Ndaj sipas detyrave që ka secili, ju lutem që të më nderoni. Edhe ka shumë njerëz që më thonë kryetar, si mund të të ndihmoj? Vota është e fshehtë, secili e vendos vetë, secili di si të angazhohet mbas punës sipas bindjeve që ka. Kjo është komplet tjetër gjë. Po një mënyrë se si të më ndihmoni dhe të më nderoni është që teksa këto 30 ditë unë do jem në këto e cejaket e takimeve, si drejtues politik jo vetëm i Tiranës, bashkisë, po edhe i qarkut ton, do doja që secili për jush, duke punuar ndoshta edhe më fort se kur unë jam vërdall, ndoshta edhe më mirë, ndoshta edhe më shumë për kushtim, do të ishte respekti, nderi dhe ndihma më e madhe që mund të më jepnit në këtë fushat edhe në këtë rrugtim. E di që kush punon me mua, ashtu siç merr dhe energjinë dhe pozitivitetin, merr dhe disa nga ciflat e baltës, merr disa nga çarat pa merituar. E di që për zonjat që janë këtu, jeni nëna e dikujt, jeni vajza e dikujt, jeni bashortja e dikujt, jeni bija e dikujt. E imagjinoj se çfarë ndodh në familjen tuaj kur diskutohen e kur dëgjoni atë lumin e çarave të pështymës. Ka një shprehje e tironcit që thon nuk mushet pusi me pështym. Sa do të pështysh e të pështysh, nuk e mush pusin. Kështu që do doja sparit ju kërkoj ndjes për çdo shqetësim që ju kam krijuar, sepse besoj e keni të qartë, nuk e kanë me ju, e kanë me mua. Dhe prej meje dhe ju hani disa nga ciklat e baltës e të pështymës, dhe do doja që ta kuptonit këtë. Ky është një vend që mbetet ende toksik në politikë. Ky është një vend që ende politika trajtohet si një betejë gladiatorësh ku dikush duhet poshtrohet patjetër. Ne mund të kemi një debat civil, të fitojmë me mirë, të vazhdojë jeta, po qartazi janë disa dinozaur të vjetër që nuk e lën vendin të ecë përpara. Ndaj të do doje që t'ju kërkoja ndjesë për çdo shqetësim që ju kam krijuar dhe t'ju garantoj që nuk e kanë me ju. Është diçka që e kanë me mua, edhe prej kësaj ndoshta jeni prekur, kështu që ndjesë nëse jeni lënduar ju dhe familja juaj, me shpresë mas këtyre 30 ditëve marrim një vendim për të ecur përpara në një mandat tretë ku do të largohemi nga kjo politika e bërë e zgjërave me sherr, e me dhun, e me sharje, e me shpifje. Jam i sigur që në shpit tuaja diskutohen ato që thot politika vjetër. Jo po këta të Bashkisë Tiranës ne jemi dhe Çifut, po jemi dhe me Sorosin, po jemi dhe me Iranin, po jemi dhe me terroristët, po jemi dhe me këta, edhe me ata. Fatmirësisht për njerës të tjilë që kanë rjedhur, ne kemi qëndra sociale shumë të mira, ne kemi psikolog, ne kemi psikiatër, ne kemi punonjë social, për gjithë këta që kanë këto lloj devijancash dhe bëni atë që bëj unë, trajtoni me humor këtë punë, sepse Saliu, imagjino, kur dogji shpinë e vet, selinë e vet, imagjino ç'mund të bëjnë ata Tiranës nëse u alëm sërish në dorë. Dje po bëja shaka me Maznikun se kishin bërë këtë fjalimin për ujin, edhe flisnin për këto zhvillimet e ujit që ishin vërtet shumë breslënëse gjithë puna që është bërë. Edhe thash, ore, nuk na duhen fjalime, kush ka punuar Bashkisë Tiranës? E mban mend 2015-ën në katë dytë. Mbaj mend ishte dita ime e parë në punë, sa po mbarojmë ceremoninë e betimit poshtë, edhe nga që kishim 3 orë në diell e gjithë ajo vap që ishte se më men korrika, gush kur ishte betimi i 2015-s, edhe disa prej këtyre VIP-ave ambasadore çka kishin ardhur njerëz të nderuar duhet shkonin në banjo. Edhe ishte ballafiqimi i parë me Bashkinë e Tiranës, pra vinin se ishte betuar administrata e re dhe kryetari i ri dhe Këshilli Bashkiak, dhe ndërkohë një ditë e gjatë në këmbë duhet shkonin në tualet. Edhe duhet shkonin tek tualeti kati 2 që konsiderohet tualeti VIP i Bashkisë Tiranës. Nuk e dija e mbani mend, po ju kujtohet që ka qenë një fuçi e Alpetrolit, fuçi e mbushur me ujë. Kush janë të vjetër këtu janë duke qesh se duket si prallë nga e kaluara. Ju kujtohet që dilte një zorr që shkonte ke Alla Turka dhe kishte edhe një sapllake aty. Ju kujtohet edhe sapllakja blu, se është kali blu, sapllakja blu. Vizioni i tyre për ujësjellsin, për higjienën dhe për pastërtin
në katin e kryetarit bashkisë ku ju e dini kush ka punuar në bashki Tiranës, ju ka ardhur dhe princi Monaka, zembretresha e Spanjës, edhe presidente, kryeministra, dhe vizioni i tyre për higjienën, për pastërtinë, për sjellsin, ishte fuqia e Alpetrolit me ujë, skaldabanja sipër që tishe me fat po mos binda ajo fuqia që ishte lart, sa plakja blu dhe ajo zora jeshile që dikush duhet ta thithe që të vazhdonte ujë të rrithte vet. Edhe që